Tre dit më parë, policia e tiranës arestoj një rjetë prostitucionin në tiranë. Pjesë e këti rjetë ishin katër taksistë, një polizë dhe dy vajza që rekrutonin prostituta, Ambra I dhe Flanza. Pikërisht Ambra I ishte një emër i njohër për policinë. Në janartë të 2016-ës ajo është arestuar nga policia e tiranës, pasi ishte pjesë një grupi që ofron të shërbime e skor dhe prostitucion në tiranë dhe në Elbasan. Report të ka siguruar vendimin e gjukatës e tiranës, e cila e ka dënuar Ambra I me 10 muaj burgë. Në këtë vendim, thuet se Ambra i bashkë me një shoqe e saj, e njohur me jemrin Kristi, është takuar me dy turqit me inicialet më dhe së në një lokal në qender të tiranës. Të katër persona, si pas vendimit të gjykatës, pas i kanë rënda kohët për pagesën, kanë shkuar në një hotel në periferit të tiranës. Si pas e timeve që kështë të bërë policia e tiranës në atë ko, Ambra i punon të si eskort, nërko që shumica e klientve e kontaktonin vetatë Në atë ko, ajo merte dhe 15.000 lektër për shërbimet që ofronte. Por përsi është dënuar me Burg, Ambra i është bërë pjesë e një rjeti prostitucioni. Në këtë rast, ajo ju bën të rekrutimin e vajzave të rria, duke u premtuar fitime më shumë se 1.000 euro në muaj. Në këtë rast, Ambra i bashkëpunoj me 4 taksis të cilët bënin transportimin e vajzave në hotele.